si që pa dhe erë në fundit na doli që gazetar, këngëtar, drejtë tani subvencionon të ujësjellësi i Tiranës. Edhe ujti, mbas në vitin 2022, gjithnjë morar. Do marrin sa masa kjo qeveri, do marrin përsi për detyrimet që kanë ndaj këtij sektori që është jetik për vendin, që po bëhet gjithnjë më strategjik edhe në rang ndërkombëtar edhe për Europën e për gjithë burimet e ujrave po vinë duke rënë, për gjithë botën do vinë binë edhe për Shqipërinë. Ky luks që kemi pasur për ta shpërdoru ujtin nuk do ta kemi gjithmonë. A ka, si të thush, një strategji për ujësjellësat, për kanalizimet, për depuratorët që të viti paraqitet këtij parlamenti top tanë, ta dim ku të shkojmë vitin 2025, ku të shkojmë vitin 2030, kur do të mbyllet kriza definitive i kësaj pune, kur do t'i heqim debët nga palatet. To, unë jetoj vetë, palat 4-5, kam 16 debët si për asaj, dhe këtë punë e di kaq mirë se kam 25 vjetë që e vuj. Gjysma palateve kam pompa, që do të thot energji elektrike në këtë lojë situate. Kemi pompë për ta një dujtin lartë, kemi pompë për ta shpërndarë mbrenda, se s'ka presion, se sigurisht, vjen nga depo. Që që jam i sigur që mbrenda sistemi Tiranës, Tirana ka, si pas për logaritive, teknikve, edhe të mijat personale, ka rreth 120 milion euro, bita raca, depo uj, pompa, sisteme lidhjes, zgjidhjes, drejtë shqiptar. Domethënë, këtu është një investim që e kanë bërë qytetarët e Tiranës në mënyrë individuale për veten e vet. Dhe s'ka asnjë plan nga bashkia, si do i përqendrojmë këto depo, a mund t'i zbresim poshtë pallateve.